Me referuar të dhënave zyrtare të Institutit të Statistikave, muaj dhjetor rezultoi me një rritje të eksporteve në 26%, importet me 7.7%, por si ka ndryshuar jo vetëm në vlerë, edhe në sasi raporti në tregtinë e jashtme. Veçanërisht do të ndalemi edhe tek shkëmbimet tregtare me Kosovën. Teuta Nunaj, siç e shihni, ekspertet e pedagogë e ekonomie është tashmë me ne në studio. Mirëseerdhët, kënaqësi të kemi në studio. Përshëndetje, kënaqësi është dhe imja. Sigurisht që viti që lan pas u mbyll me tregtinë në ndikimin e çmimeve, një shtrëngtim i vazhdueshëm veçanërisht i produkteve të shportës që preku edhe më shumë shqiptarët. Referuar të dhënave për muajin dhjetor, ju si e shihni ecurinë në shkëmbimeve tregtare? Përgjithsisht, nëse do flasim për ekonominë e 2021-shit, karakteristikë siç e thekët dhe ju, se rritja e çmimeve të larta në tregjet ndërkombëtare dhe kjo u transmetua drejt për drejt edhe në tregun shqiptar, duke marrë konsiderat nivelin shumë të lartë të importeve që neve kemi si vend, kundrejt produkteve si bujësore, blekturale dhe njëkohësisht produkteve industriale. Pra tërësia e zhvillimeve të ekonomisë në Shqipëri bazohet tek tregtia dhe kryesisht tek shërbimet. Kjo në këtë rast krijon një varësi shumë të madhe nga tregu i jashtëm. Dhe duke pasur këtë lloj varësie të madhe, automatikisht të gjitha krizat ose të gjitha aspektet pozitive reflektohen në mënyrë të drejtpërdrejtë. Por ne, duke qenë se jemi një ekonomi ende në ritme tranzicioni dhe ende një ekonomi pa një zhvillim të ndjeshëm, pa një model të mirë përcaktuar se neve ku do ta synojmë zhvillimin e mëtejshëm, atëherë varësia rritet edhe mëtej. Në vitet 2020, neve kishim efektin pandemi, 2021 në efektin e çmimeve dhe kjo e ka dobësuar ose dhe ka goditur shumë herë më tepër ekonominë shqiptare. Nëse ne do flasim se si kjo ka ndikuar kjo rritje e çmimeve në tregtin, do themi që kemi vërtet rritje të volumit tregtar në tërsi, pra produktet e importit dhe plus eksportit, por është rritje të jap një reflektim të tillë në vlerë. Po, është në vlerë, por në këtë rast do kemi një do shohim që kemi një ulje në sasi, për shkak sepse ka rënë konsumi i brendshëm. Dhe vetëm efekti i çmimeve më të lartë. Dhe është efekti i çmimeve. Efekti i çmimeve ka rritur vlerën e mallit, ka rritur vlerën e mallit që e blen dhe më pas atij që e shet. Ka rritur efekti i çmimeve, ka rritur tatimet që ne paguajmë. Edhe të ardhën në buxhet për rjedhoje. Automatikisht, që janë rreth 450 milion euro plus parashikimi, që vjen si pasojë çmimeve të larta, ka zvogluar konsumin e familjeve, pasi rritja e normës i inflacionit nuk është e njëjtë me rritjen e pagave. Pagat dhe pensionet janë rritur më pak në krahasim me normën e inflacionit, kjo do thotë që neve jemi më të varfër në kuptimin që me të njëjtën sasi parash ne blejmë më pak gjëra dhe kjo ka ulur në tërësi edhe konsumin në Shqipëri. Në fakt ne po referohemi të dhënave të muajit dhjetor të vitit që lan pas dhe dihet që muaji fundit i vitit shoqërohet edhe me blerje paksa më të shfrenuara të qytetarëve për shkak të festave. Do ta ndjejmë më shumë të kurën e konsumit duke nisur nga janari, pra kur të përpunohen të shohim të dhënat e këtij muaji. Muaji janar, nëse ne do ta trajtojmë në tërsi sistemin e ekonomisë, jo vetëm në Shqipëri, po kudo ndër në botë, muaji janar gjithmonë krahasohet me dhjetorin ose me këtë muaj tjetër, është gjithmonë një muaj më i tkurur. Pasi përgjithsisht njerëzit kanë shpenzuar kursimet e tyre në këtë periudhë festash. Dhe janari dihet që është një muaj tradicionalisht ne njohim në ekonomi, një muaj që shpenzohet më pak, volumi i blerjeve dhe ne vet blejmë më pak. Pra nuk flasim për produktet ushqimore të jetesës, po flasim për produktet të tjera. Ne vet shpenzojmë më pak dhe kjo në këtë rast e bën që në tërsi volumi në blerje në shitje, pra qoftë edhe volumi tregtar është më i ulët në janar. Krahasime me muajin dhjetor. Sigurisht me parashikim po, por nëse e krahasojmë me tjetër periudhë të një viti më parë, aty do të shohim me janarin e 2022-shit, aty do të shohim më pas edhe. Unë gjykoj që do jenë në të njëjtat nivele, me ndryshime shumë të pakta, pra me një ulje të më pak të ndjeshme nga janari 2022-shit me 2021-shit, sepse janë është një njëjta situatë, pra nuk është se ka pasur një ndryshim në ekonominë shqiptare që t'japi në një bum. Atëherë, nëse ne do t'a quajmë rezultat, atëherë indikator ose tregues. Pra nuk ka një tregues që neve në fund më pas rezultatit na çoj në një rezultat të ndryshëm. Po nëse përpiqemi të vendosim në një balanc rritjen e të ardhurave si pasojë rritjes së çmimeve dhe në anën tjetër shpenzimet e qytetarëve shqiptar, kush fiton?
aktualisht konstituar është aktualisht, nëse ne do flasim për tregun e në tre aktor, ku aktori i parë është konsumatori final, që është qytetari, është biznesi dhe më pas është shteti. Shteti neve e cekëm, pra është para thënë që për shkak të çmimeve të larta të tatimeve që paguën në sasi më të madhe, atëherë çmim fituesi më i madh i favorizuar i profesorit të kësaj situate. Dhe kjo u ngjykoi në këtë rast që ndaj vijojnë të jenë akoma bordet e transparencës pikërisht për të mbajtur edhe këtë status quo, pasi përgjithsisht neve në natyrën tonë si Ballkanas, si shqiptar, neve kemi kur ndodh një gjë e pranojmë siç është dhe nuk kurse bëjmë përpjekje për të ndryshuar. Pra mësohemi me një çmim të lartë. Të tekson ministria për bordet, po ju mendoni se bordet kanë dhënë një efekt të paktën nëse diskutojmë tek AI produkteve ushqimore? Efekti mund të jetë vetë, unë gjykoj që efekti i të dy bordeve ka qenë vetëm momentet e para, por pas periudhës së shtatorit ekzistenca e tyre duhet ishte mbyllur, pra misioni duhet ishte mbyllur dhe nuk ka më arsye për të ndenjur. Se tashmë nuk kemi më përballë asaj krize që ne na erdhi dhe okay për të mbajtur tregjet nën kontroll. Qeveria mund t'i kontrolloj, pa që nevojë të imponojë çmimin tregut. Një ditë më parë bordi i transparencës për karburantet shkon në një rritje të çmimit, teksa në fakt nuk reflektoi të njëjtën situatë që është në tregjet ndërkombëtare, ku ka pasur një ulje të natës. Edhe tek analiza që kanë bërë dhe kolegët e tjerë, pra kjo rritje, në që se është çmim, nuk ka një arsye kujt i dedikohet rritja. Ndërkohë që nëse neve më përpara bordi transparencës e ka mbajtur gjithmonë çmimin në tregun ndërkombëtar ose çmimin e bursës, kur janë bërë krahasimet me të njëjtin çmim burse të shitjes së karburanteve me atë që ka shitet në tregun shqiptar, aktualisht çmimi është më i lartë se çka qenë në periudhë më parshme. Pra nuk ka një argument që ai ta mbrojë atë gjë. Ose reflektim të durë. Si reflektim në këtë rast të pjesën çmimit. Ndaj në këtë rast gjykojmë që bordet janë duhet të mbyllen dhe nuk kanë më asnjë arsye jo thjesht ligjore, asnjë arsye ekonomike që të imponohet qeveria përmes çmimeve, ose të imponohen grupe të caktuara biznesesh, të cilët janë pjesë e bordit kundrejt totalit të tregut, të imponojnë çmimin e tyre. Elementi i dytë është në këtë rast përfitueshmëria që kanë marrë këto tregje. Përfitues që kanë marrë këto biznese, pra përfituesi i dytë janë bizneset në këtë rast. I humbësi i madh është konsumatori, sepse konsumatori po mban të gjithë peshën e gjithë rritjes së çmimeve, të gjitha kostet. Por qëllimi i bordeve ishte pikërisht mbrojtja e konsumatorit. Pra e gjithë pesha në këtë rast e krizave ka kaluar drejt për drejtë konsumatorit. Është ai që e blen produktin me çmim të lartë dhe nëse biznesi e ka bler si input, do themi, si hyrës me çmim të lartë, ai e shet po me çmim të lartë, duke ruajtur normën e vet të fitimit. Dhe biznesi në këtë rast do themi është sërish fituesi i dytë, avantazhuesi i dytë, ndërkohë që konsumatori është ai humsi, por ai i cili duhet mbrohej nga dy aktorët e tjerë që ishin biznesi dhe shteti. Nuk është se kemi parë shpesh me ndërkohë në drejtim të partnerëve tregtar, si e ndikoi Shqipërinë vitit 2022? Përgjithsisht, nëse ne do flasim për Shqipërinë dhe partnerët, është ruajtur, janë ruajtur të njëjtat nivele, pra janë të njëjtët partner. Neve nuk kemi investime të huaja direkte nga vende të tjera ose nga kompanitë të tjera që të kenë ndryshuar ose të sjellin ndryshime në bilance, në volume tregtare dhe në investime të huaja, të cilat do nxisnin jo vetëm punësimin, por njëkohësisht edhe konsumin dhe tërsinë e zhvillimit të ekonomisë së një vendi. 2021 ishi vion është vazhdimi 2020-s në këtë frymë zhvillimi dhe në këtë frymë zhvillimi të tregtisë jashtme, por edhe të ekonomisë në vend. Kështu në tilla raste do themi që nga ana e qeverisë nuk ka pasur një politika publike që të kenë sjell përmirësime ose ndryshime trajnësore ose ndryshime të rëndësishme që të mund të kenë ndikuar sadopak që kjo ekonomi jo vetëm ta përballoj këtë krizë, por njëkohësisht edhe të dali edhe më e mbrojtur, pra të ketë një lloj imuniteti më të lartë. Nëse i referohemi shkëmbimeve tregtare me Kosovën, referuar të dhënave të fundit, Kosova importon kryesisht nga Turqia dhe Serbia, pra nëse dikur kemi qenë partneri kryesor në lidhje me eksportet drejt Kosovës, kemi humbur terren. Pse? Ka një diçka që përgjithsisht është folur më shumë për marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe më shumë synohet në aspektin politik se sa në aspektin ekonomik. Në analizat tona që ne kemi bërë shumë herë dhe këtu në studio, unë do t'i mbështetesha fort bashkimit ekonomik dhe më tej një bashkimi politik. Pra nëse neve do krijonim një treg
Kosovë-Shqipëri do ishte shumë ndihmues për të dyja shtetet. Ka 10 marrëveshje të nënshkruara, por ndoshta mungesa e vullnetit politik që ti bëj ato funksionale si duhet të më pas të shkojmë drejt krijimit atij tregu të përbashkët që kemi thënë mes dy shteteve shqiptare dhe kërkohet prej vitesh nga ana e biznesit. Po ka vetëm ka edhe diçka, është vërtet ka një mungesë politike ose mungesë një vullneti politik, por njëkohësisht ka një lloj mungese edhe nga bizneset e të dyja vendeve. Unë do t'ju sjell si shembull vetëm rastin e vitit 2019, kur Kosova vendosi taksën 100% kundrejt produkteve serbe dhe Bosnjë-Hercegovinës. Nëse tregtia, pra Kosova importonte nga Serbia një vit më parë, pra 2018-2017, mbi 350 milion euro ose mbi 400 milion euro import mallrash, në atë vitra në rreth 5 milion do themi. Pra, pati një rënje shumë të ndjeshme, sepse nuk ishte produkt që mund të blie dy herë me çmimin. Dhe, mësoj Shqipëria këtë bëshlok? Dhe, kjo ishte bëshloku që edhe vetë kompanit kosovare, si treg ku ato mund të blinin produktet e tyre, po importin ishte në vëndet e bashkimit e Europian. Dhe në atë vit, kryesisht nga Gjermania, po edhe nga Turqia në këtë rast, dhe nga Italia, u rrit shumë volumi tregtar dhe një kosit u rrit shumë blera importit dhe sasia importit nga këto vënde. Dhe Shqipëria nuk ishte gati, nuk ishte një bashkëpunim, mund të thuaj qoftë të sinqert mes bizneseve. Masa pasuroi produktet që mungonin në treg. Sepse ka në këtë rast, pra mund të nxitej ky lloj bashkëpunimi që ishte Shqipëria ajo të zëvendësonte. Nëse ne do flasim për 2022-shin volumi tregtar, pra eksport plus import mes Shqipërisë dhe Kosovës, pra nëse Kosova importon rreth 250 milion euro, eksporton vetëm 100 milion euro në Shqipëri, është në disfavor në këtë rast, por nëse do bashkojmë volumin tregtar që i bie rreth 350 milion euro, është thuajse sa Kosova importon nga Serbia. Dhe nga 2019-a në 2022-shin, mallra serbe e rigjetën edhe një herë në mënyrë më një herësh me tregun e tyre në Kosovë. Pra, nga 4 milion shkuan... Në temi që lidhjet ekonomike tregtare në disë Kosovës dhe Serbis, pavarësisht probleme politike, pavarësisht historisë, pavarësisht edhe luftrave janë më të forcuara, krahasuar me Kosovën, me Shqipërinë? Ndoshta atje bion pak dhe ato, duke qenë se kanë jetuar për dekada në një qeverisje, do të shuam, ose kanë pasur një treg, ndoshta qasja është, ato e kanë më të lehtë kundrejt asaj gjëje. Pra, pavarësisht se Kosova dhe Serbia kanë një konflikt shumë të fort politikisht, në aspektin ekonomik kjo është më pak e ndjeshme. Kjo vjen në këtë rast, jo vetëm nga se kosovarët shkojnë dhe blejnë produktet e tyre, por sidomos për produktet ushqimore, po vjen edhe për faktin se qeveria serbe zhvillon politika shumë mbështetëse dhe subvencione shumë të mëdha kryesisht drejt produkteve bujqësore, duke i dhënë mundësinë ato të jenë produkte të lira dhe ata në këtë rast të shkojnë në tregun kosovar me një çmim më të lirë në krahasim me produktet e tjera. Kemi më shumë potencial ne në drejtim të shkëmbimeve tregtare me Kosovën? Unë gjykoj se po. Përsa ko edhe dy qeverit në mënyrë të vazhdueshme kanë nënshkruar marrëveshje të herpasëshme, por që nuk i kanë arritur të vendosin ato ende në funksion, ose nuk i kanë zbatuar, ose nuk kanë arritur të bëjnë një bilancë, janë kaq marrëveshje, kaq janë funksionale, pse të gjejmë arsyet. Pra mos shkojmë tek marrëveshjet e reja pa kuptuar shkaqe pse nuk kanë funksionuar ato që janë ekzistuese. Është një periudhë gati 10 vjeçare. Për shembull, dy qeveri. Shkaqe shihni kryesisht. Për mendimin tim janë dy shkaqe bazë. E para është mungesa e vullnetit politik dhe e dyta është mungesa e bashkëpunimit mes bizneseve në të dy anët e kufirit. Në duket se ka vullnet politik sepse janë realizuar mbledhje të përbashkëta mes dy qeverive, mbledhje të shpeshta madje, po ashtu edhe në shkrimi 10 marrëveshjeve, por efektet? Pjesa, ku flasim për pjesën e ekzistencës marrëveshje, duhet të ndajmë pjesën e strategjisë së marrëdhënieve të publikut, ose të marketingut politik, me atë çka është rezultati. Pra nëse neve bëjmë marrëveshjen me Kosovën, çfarë përmirësimi sjell, si për Shqipërinë dhe Kosovën? Mund t'ju përmend vetëm rreth 8 vite më parë, pra 2013-2014 deri në 2017-2018, nuk kishim një marrëveshje Shqipëri-Kosovë për njohjen e diplomave. Kur nëse kryesisht në universitetet private, nëse një
qytetar nga Kosova mbaronte një universitet privat në Shqipëri, këtë diplomë nuk i njihej. Në qofë se do kthehet punonte në Kosovë. Në qofë se do kthehet punonte në Kosovë. Por ndërkohë që mund të njihej nga shtetet të tjera. Atëre, në gjyra e kaq të vogla, të cilat nuk kushtohen të asgjë mes shteteve, një marrëveshje për bashkë, për njohin në mënyrë reciproke të diplomave. Edhe siç është pjesa e sistemit Bolonjës dhe gjithçka me radhë. Aktualisht, vetë sistemi Bolonjës po lecon bashkëpunime mes shteteve për njohjen e diplomave, qoftë diploma shqiptare ose anasjelltase me radhë. Ndërkohë që ishte një problem kaq e vogël. Ishte koha kur në Kosovë nuk ishin hamur ende ciklet e doktoraturës, pasi ishin vitet e para. Ndërkohë që në Shqipëri ata vinin dhe nëse mbaruanin, merrnin diplomën, qoftë edhe një titull ose një grad, ata nuk e kishin të njohur. Pra këto janë gjërat të cilat tregojnë në këtë rast që realisht nuk e kanë marrë seriozisht këtë bashkëpunim. Ato i shprehin është dhe më shumë qasje e brëndshme për t'i bindur qytetarët, por qytetarët që kanë kontret. Shumë se sa... Nëse do të quajmë një shfaqje. Sa qëllim për të cilë efekte reale. Një shfaqje, për të thënë që neve po bëjmë, neve po bashkëpunojmë, neve mendojmë, por për të ikse retorike politike ka shumë pak në këtë rast. Mund të fajsojmë deri diku Ballkanin e hapur për rënien e tregtisë midis Shqipërisë dhe Kosovës, sepse është Shqipëria, është Serbia, është edhe Maqedonia e Veriut, janë tre nismëtarë të Ballkanit të hapur. Mungon, kanë qenë ftuar në takimin e fundit Mali Zis bashku me Bosnjën, por zyrtarisht nuk janë pjesë. Kosova është komplet jashtë. Dhe për shkak të rënies së kësaj tregtie mund të fajsohet deri diku Ballkani i hapur dhe nuk shikoj që është Ballkani i hapur është fajtori. Mja që si një shembull që në nivelin e eksporteve Kosova eksporton dhe importon më shumë në Maqedoninë e Veriut sesa në Shqipëri, që Maqedonia është një shtet më i vogël në këtë rast dhe volumi tregtari i tyre është shumë i konsiderueshëm dhe nëse do ta marrim në përqindje Kosova eksporton më shumë në Maqedoninë e Veriut sesa në Kosovë. Ballkani i hapur është një nismë e cila është përtej nismave të procesit integrimi të Bashkimit Evropian. Unë gjykoj në këtë rast që janë marrëveshje që nëse do bien dakord të gjashtë shtete, mund të nxisin edhe më tepër. Por nuk janë partizane që sa më shumë marrëveshje të jenë ose sa më shumë bashkëpunime do jetë diçka më e mirë. Gjithsesi, është frenuese duke qenë se janë vetëm 3 prej shteteve dhe nuk është i gjithë rajoni, nuk janë gjithashtu shtetet e Ballkanit. Jo, nuk mendoj që është frenuese. Për synimit që të krijohet një treg i përbashkët edhe të lehtësohen sa më shumë shkëmbime tregtare për jo vetëm. Tregu i përbashkët ne nisim që nga marrëveshja e CEFTA-s, vazhdojmë tek forumi i Triestes, si ishte hapi i dytë, vazhdojmë tek procesi i Berlinit. Pra janë tre etapa dhe se cili nga shtetet ka një marrëveshje asociime me Bashkimin Evropian që i bie etapa e katërt. Dhe kjo do thotë që momentin që se cili shtet vendos një marrëdhënie bashkëpunimi me Bashkimin Evropian, do thotë është një si një para përgatitje për këtë treg unik Evropian që kanë të njëjtat regula. Në rastin e Ballkanit hapur ose edhe marrëveshje të tjera nëse do gjykohen bëhen në të ardhmen, ato në këtë rast janë iniciativa rajonale. Nuk gjykoj se që janë të dëmshme, nëse ato, këto iniciativa synojnë pikërisht zhvillimin e marrëdhënieve tregtare. Pra nuk është domosdoshme që një iniciativë të drejtohet patjetër nga Bashkimi Evropian ose nga shtetet e tjera që të jetë. Rëndësishme është në këtë rast që shtetet kanë realisht vullnetin për të ndryshuar gjërat. Nëse neve do krijojmë një treg unik, mund ta krijonim qoftë përmes CEFTA-s, se vetë CEFTA do thotë një marrëveshje tregtisë së lirë mes vendeve. Fillimisht ishte të Evropës lindore, Evropës qendrore, derisa tani jemi te vendet e Ballkanit Perëndimor, sepse ato vende që ishin themeluese të CEFTA-s u bën anëtarë të Bashkimit Evropian dhe automatikisht nuk mund të ishin pjesë të CEFTA-s. Mund duket sikur ndonjëherë flas gjithmonë për Ballkanin e hapur, sikur bëjmë dy rrugë paralele për të shkuar tek një njëjti destinacion, sepse procesi i Berlinit është pak a shumë ka të njëjtin. Po unë gjykoj që Ballkani nuk ishte domosdoshmëri hapja e Ballkanit hapur, pra e kësaj nisme këtij forumi, por nuk është as diçka e dëmshme që të themi po e dëmton marrëdhënien e integrimit. Ishte një proces, ishte procesi i Berlinit, pra tham pasi kemi ardhur nga disa etapa, dhe ndoshta nuk pati atë ndikim ose njëkohësisht nuk pati atë rezultat që pritej që nga Komisioni Evropian, që qoftë edhe nga shtetet, dhe në këtë rast nuk mund të fajsohen vetëm Komisioni Evropian. Nisur nga përfshirja në fakt, sepse vjojnë të jenë vetëm tre shtete dhe por, nëse kjo është një pjesë e pjesshme, nuk mund të jetë
dhe nuk është gjithë përfshirë, se nuk mund të ketë atë rezultat si mund të ketë procesi Berlinit, i cili është më gjithë përfshirës. Por nuk do të quaj të dëmshme, por jo të domosdoshme, që duhet ishte pa tjetër. Bashkimit Evropian, si që theksoj dhe kancelari i Gjerman. Po, por do kemi një gjë, Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara dhe kushdo shtet tjetër, nuk mund të ndali kundër dëshirës një grupi shtetesh, pra më shumë se dy shtete, dy shtete, ky është problemi madhor dhe këto problemat do ta ndjeki deri në momentin final. Ndërkohë, nëse do ishin të gjashta shtetet përfshira, atëherë nuk do ishte ky lloj problemi. Unë nuk gjykoj se ka rëndësi emri i nismave ose i marrëveshjeve ose i angazhimeve politike në tilla raste. E rëndësishme është për qytetarët të ketë rezultati. Çfarë do lloj arritje suksesshme të ketë Ballkani i Hapur, do jetë sërish i pjesëm në nivel rajonal. Se cili shtet mund ketë ka përfituar shmërit e veta në këtë rast. E qartë. Për të rikthyer dhe njërë të dhënave të Institutit të Statistikave, për vitin 2022, eksportet për logaritën në 4.2 miliard euro, ndërsa importet në 8.2 miliard euro. Cilat janë për shmërit tuaja për vitin 2023? Duke nisur edhe nga problemet, vështërsit me cilat përballen prodhuesit në Shqipëri. Do të shkojmë në një zvoglim të hendekut mes importeve dhe eksporteve? Edhe 2023-shi do vijoj pothuajse me të njëjtin ritëm si 2022-shi. Pasi neve, siç e diskutuam më parë, nuk kemi tregues të përmirësuar ose tregues që të jetë kryer diçka që të çojë në zvoglim të endekut. Çfarë do thotë? Nuk kurse kemi të hapur vende të reja pune, kemi hapur biznese të reja, kemi rritur prodhimin në vend, pra të prodhojmë produkte made in Albania. Ose produkte shqiptare, që ne në këtë rast të na krijohet në fund bindja dhe rezultati që po ne ne zvoglojmë importet. Problematik në 2022-shin ishte fakti që kemi një rënje shumë të numrit të gjethve, të numrit pra të vetë blegtoris, të volumit të qumshit që prodhohet, dhe kjo ka rritur varësinë e importit. Pra neve kemi një varësi nga importi jo vetëm për produktet industriale, pasi shumë pak prodhohen në vend, por njëkohësisht po rrisin varësia e importit të produkteve blegtorale, dhe njëkohësisht kemi atë problematikën e cilësisë të produkteve që neve importojmë, kryesisht e produkteve ushqimore. Kështu që unë gjykoj në këtë rast, si edhe 2023 do vijojë në ritmet e 2022-shit, dhe ajo çka është më pas emergjente është në momentin që neve vendosim dhe përcaktojmë modelin ekonomik dhe ku neve do piketohemi dhe do forcojmë linjën tonë. Atëherë në këtë rast mund të kemi një pretendim që mund të kemi një ulje të raportit mes importit ose dhe eksportit ose të këtij deficiti tregtar që quhet ndryshe në gjuhën e ekonomisë ose të uljes së volumit në këtë rast në importeve. Aktualisht vijojmë në të njëjtat pozita. Unë do gjykoj që 2023 duhet të jetë një vit ku duhet mbështetem dhe të zhvillojmë shumë dhe të mbështesim gjithmonë më tepër bujqësinë, sepse jo vetëm ka numrin më të madh punojësve, por njëkohësisht sepse është ekonomi ose ajo pjesa e ekonomisë që e cila ka nivelin më të lartë se rreth 20% të GDP-së. Dhe kjo në këtë rast ka nevojë që tregjet shqiptare të mos jenë me produkte të importit, ku ne kemi mundësi që të paktën këto gjëra që mund të realizojmë në vend, dhe më pas të mundohemi të shikojmë zhvillimin e ekonomisë, kryesisht të industrisë, që të fillojmë të zvoglojmë varësinë e importit. Faleminderit që ishit me ne në studio. Faleminderit dhe juve.